Shtëpia një familjeje VIP në rrugën e Kosovarve në Tiranë dyshohet se u vodh nga pastruesja dhe i biri saj, Rozeta Dobi, 49 vjeçe dhe Havir Dobi, 23 vjeç, që besohet se morën para dhe sende të çmuara me total vlere 120.000 euro u arrestuan. Bëhet fjalë për 58.150 euro, 7.000 dollar, 368.000 lek dhe aksesor floriri, që u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Denoncimi u bë nga zonja e shtëpisë në datën 15 dhjetor, por policia nuk informon në cilën datë është realizuar kjo vjedhje e përmasave të tilla. Por në sqarimin e mëtejshëm thuhet se me parat në Nebir Dobi blen dy makina Mercedes-Benz. Nga ana tjetër, e zonja e shtëpisë bashkë me të bijën jetonin këtu dhe kontakti me pastruesen Rozeta Dobi ishte i çdoditshëm. Nuk kuptohet qartë në çrrethana dhe si hajdutët arritën t'i vidhnin pa u kuptuar në moment, por policia thot se ata inskenuan grabitje në banesë. Kthyen çdo gjë përmbys, Orendije Plaçka, dyert i lan hapur. Pas denoncimit, policia i mbajti në vëzhgim në Nebir, një vëzhgim për 3 javë me radh. Kur u konstatuan shpenzime të tepërta, hetuesi ndërhyn dhe bën arrestimin ku edhe gjetën një pjesë të parave e sendeve të tjera të vjedhura. Në anën tjetër, 23 vjeçari Dobi është një iri që reklamon jetë luksi në rrjetet sociale. Në videot e shpërndarë në TikTok pozon me makina të shtrenjta. Në një video tregon edhe dedikimin që i kishte bërë nënës së tij, këtë tatuazh në krah. Mësohet se pronarja banesës që ra pre vjedhjes, identiteti së cilës nuk bëhet me dije, jeton me vajzën e saj dhe është divorcuar. Parat e vjedhura nga gruaja, që kishte pajtuar për mirëmbajtjen e banesës bashkë me të birin, besohet se janë të ardhura nga emigracioni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.